Përshëndetje të dashur shikues të Radio Televizionit Shqiptar në Suedi Alpse. Pra, edhe sot jemi në intervista speciale si edhe herave tjera. Sonte është një person i veçantë, siç janë edhe intervista speciale, është edhe një person special. Ajo është Qendresa Qeriqi. Ka arrit majat në shtetin suedez. Mirë se erdhe Qendresa. Faleminderit shumë, mirë si u gjej. Qendresa, mundësisht për shikuesit tonë, kush është Qendresa dhe nga vjen? Po, sigurisht. Pra, unë quhem Qendresa, jetoj në Suedi pëthuajse gjithë jetën time. Isha shumë e vogël kur prindrit e mi morën vendimin që të vim për në Suedi. Kam jetuar në Kristianstad, tani me që po jetoj në qytetin e Helsingborgut. Cilin vit, ju kujtohet, cilin vit keni ardhur në Suedi? Po, kujtohet, në bazë të tregimeve të prindërve, më qenë se unë isha shumë e vogël. Ishte muaj i shkurt, viti 1992. Situata në Kosovë ishte, si që dim të gjithë, jo dhe e mirë, kështu që pothuaj se u detyruam prindrit të mi, si dhe shumë bashkëdëtarë të unë tjerë, që të ikin nga Kosova dhe të vinë për në mërgim. Po juve kujtohet ardhja juaj nga Kosova për në Suedi? Jo, as pak, isha shumë e vogël, vetëm se kam dëgju shumë tregime nga prindrit. Qendresa, dhe më thonë, e mban mend Kristianstadin në vendin e parë? Po, sigurisht. Dhe cilat janë e cërit e juja, shkollat, përveç shkollat fillore dhe të mesme, keni studiuar ndonjë në fakultet? Po, kam studiu edhe në basë shkollës mesme, cilën e kryta në degën e media. Pra ndaj ndrova drejtim krejtësisht, të jase, kam baruar studimet në shkollën e lartë të Kristianstadit, ku përfundova me titullin Pedagoge Shëndetit Poplit. Edhe nëse më lejot, kisha me shfrytëzuar rastin pak të spjegoj se çka do thotë jesh pedagoge shëndetit poplit, për shkak se është një epitet apo titull pothuajse relativisht i ri, edhe në Suedi, ku flitet të trajtohet tema e shëndetit në një mënyrë tjetër. Deri më tani ne njohim shëndetin si ndoshta shëndetin fizik së pari, por kemi arrit në këto kohë kemi arrit që të kuptojmë që shëndeti nuk është vetëm aspekti fizik i shëndetit, por është edhe aspekti social, psiqik, që edhe ato dy antë janë shumë të rëndësishme. Cilat ka qenë puna jote e parë në Suedi? Puna ime e parë në Suedi kujtoj si edukatore në shkollë fillore. Cilat kanë qenë vështirësitë e hapave të parë? Nuk di se kisha shumë më cek si vështirësi ashtu, për shkak se une u rrita në Suedi, fillova hapat e parë shkollore në Suedi prej fillimit, fillova me gjuhën suedeze prej fillimit, kështu që e kisha të gjitha në bagazh qysh prej fillimit, dhe nuk besoj që përjetova me aq vështirësi edhe të mëdhaja, po mendoj si çdo nxënës tjetër i Suedisë, edhe unë ashtu. Domethënë nuk është problem nëse je i huaj dhe të jesh në rangë bashkë me suedezët. Nuk po tham që nuk ka vështërsi, sigurisht që ka, mirë po me qenë se une isha prej fillimit këtu dhe nuk isha vështërsi me gjuhën, ta mësoj gjuhën apo si probleme tila, une nuk e kam përjetu asë njëherë vështërsi qenurit e huaj në Suedi, nuk e pata asë njëherë këtë ndjenjë. Në cilin vitë Qendresa filloj punën në NBV? Në MBV fillova vetëm para 2 viteve, ishte krejt rastësi kur më ofruan këtë punë dhe mendimet dhe vlerat që ka MBV-ja përputhen shumë ashtu edhe me mendimet personalet mija, kështu që provova dhe me pëlqeu dhe ja ku jam. Cila është detyra jote në MBV për momentin? Detyra ime mund të quaj jam si koordinatore, dita prej ditës dallon shumë, është çdo herë ndryshme. Qëllimi jonë kryesor është që të forcojmë demokracinë e shtetit, që të integrohen njerëzit e huaj në Suedi, njerëzit që kanë ardhur me vështërsi prej shteteve të ndryshme, prej gjithë botës, që të integrohen, që të inkuadrohen në shoqërinë tonë, dhe ne mënyrat ndryshme mundohemi që të arrim këto. Do më thonë, NBV-a është një organizatë në kuadër të shtetit. Po, është shtetërore gjithsej. Cili është roli eksakt i NBV-së, karshi shoqatave në Suedi?
roli e mbëdhenë da i shoqatave është që ti mbështet ato, nëse edhe puna e tyre përputhet me ato mendime dhe vlera që ka MBV-a. Mundohemi që edhe financiarisht ti mbështesim, por gjithë kam varet edhe prej buxhetit vjetor të shtetit, për shkak se ne bazohem kreditsisht në të ardhunat tatimore të shtetit. Përveç të ardhunat financiare, a mund t'i ndihmoj edhe në mënyra tjera MBV-a shoqatave? Po, MBV-a që ka ofron konkretisht është arsimin popullor apo publik, është arsim i hapun dhe i lirë për çdo kënd, nuk ka lidhje nëse ti ke shkollë, ke përfunduar shkollë apo studime të larta apo nuk ke. Nëse vetë ke dëshirë apo ke interesin që të studiosh diçka, atëherë je mirëseardhur te MBV dhe të gjitha veprimtaritë ndryshme të Suedisë. Jemi 10 komplet në Suedi. MBV-a funksionon në gjithë Suedinë. Po. A ka dalim Skone me Stokholmin në këtë rast? Nuk besoj. Apo është i gjithë njëjtë për gjithë organizatën? Qëllimi është të jemi gjithë njëjtë. Sa ka shqiptarë të punësuar në NBV? Nuk jemi edhe pak, normal që shumica janë suedez, po ka shqiptarë, ka edhe prej vendeve tjera. Po në Helsingborg pikrisht, sa shqiptarë jemi? Besoj që ka shumë në Helsingborg. Kreti rajoni Skones ka ma shumë të hujtë në krahasi me Suedin e epërme. Saktësisht nuk e di sa adhun, vetë jam erin Helsingborg, mirë po përjetoj që ka mjaftushëm. Është kjo nga që NBV-a ka kontakte të shpeshta me organizata dhe shoqata të huaja dhe duhet të ketë edhe të huajin brenda NBV-s, apo është për shkak të jo diskriminimit? Besoj që të dyja të bashkë, për shkak se NBV-a mbështet të jemi të gjithë barabartë, pa marë parasysh se nga vim kush jemi. Kështu që edhe që mos të ketë diskriminime ndaj të hujve, punsohemi ne që faktikisht jemi të huj, por edhe që puna jonë pothuajse edhe mvaret prej të hujve. Sa kohë ka që funksionon MBV-a në Suedi? MBV-a ka një histori shumë të lashtë në Suedi, është veprimtaria e parë ndër këto 10 që i përmenda, është e para prej të gjithave, ka 120 vite kur faktikisht puna e parë ka startu. Do më thonë, me një fjallë është para ABF-ës. Po. Sa keni bashkëpunim me ABF? Më varet qëfar kuptimi e thu bashkëpunim, ne shojmë njëre tjetrin si kolegë, jo si konkurentë. Ka raste që bashkëpunojmë, po nuk është edhe e thane që pa tjetër kemi bashkëpunime. Do më thonë, jeni dy organizatat të ndryshme? Jemi të njëjta, krymë të njëjtën punë, mirë po mes aktiviteteve të ndryshme, dalon specializimi. Të ardhë dhe MBV-s janë nga buxheti shtetëror. Po. Që krijohet një buxhet çdo fillim vit, sigurisht. Po. A keni një uri sot në sa është buxheti i MBV-s? Jo, nuk isha me folë kështu në shuma direkte. Dalon vitit prej vit edhe dalon komuna edhe ambienti politik. Ka shumë të bëj me këta. Tashme që po fillon të merë pjesë apo hapsirë matë madhe edhe partia e SD, normal që na jemi pak edhe me rakosun, përshkak se kjo ndoshta mund të ketë ndonjë ndikim negativ për ne, por ne prapë do vazhdojmë punën tonë, mendojmë që e vetëmja mënyrë të arrim qëllimet tona është që të vazhdojmë punën tonë dhe mos ndalemi. Pasi u përmend politika, do më thonë, sa ndikon politika në NBV? Ndikon. Ka ndikim të drejtë për drejtë? Po, ka, për shkak se ne varemi prej shtetit, edhe shteti përbohet nga partitë ndryshme, kështu që ka, direkt. Për buxhet të NBV-s, a duhet të merë vendim qeveria apo parlamenti? Qeveria, do më thonë nuk ka të bëjë parlamentit. Qeveria merë vendime, po. Ne e përmendim edhe SD. A mendoni që mund të rrezikohen të huajt prej kësaj partie? Po nëse u jepet rasti SD-s, ata ta bëjnë ato atë vetën, besoj që po, fatkeqësisht. Mirë po, ne tjerët duhet të bashkojmë forcat demokratike, që punojmë, nuk duhet të them kundër tyre, po punojmë që të arrim qëllimet tona. Besoj që kjo do të jetë vetëm mënyrë që të shmangemi mendimet që kanë SD-a. Në jetën pas NBV-s, çfarë ka bërë qendresë? Ka bërë shumë gjëra, po njëra që ja vlen me cik këtu, që lidhet me këtë bisedë, është edhe tregoj për librin që kemi botu përmes NBV-s,
Unë bashkë me disa prej kolegëve të mi, kemi kapituj të ndëmë, që se cili kemi shkru kapituj tonë, dhe me thonë në ato lami ku jemi të përcaktumë, libri thirret Helsa për livet, do thotë shëndetit gjatë gjithë jetës. Përmban, do me thonë, shëndetin nga aspektet ndryshme, gjitha aspektet jemi mundu që me përfshi gjdo aspekt shëndetit. Qëllimi këti libri është që të përdoret si material studimi në grupet studimore tonat, po edhe që njerëzit ta kenë këtë liber si një udhëheq, se si të jenë ma sa më të shëndetshëm. Qëka prejtë tjetër nga shëndetit? Faktikisht ne edhe kemi përfundu librin e dytë, pritet se shpeti dele dhe në tregë, kështu që është Helsa për livet dyshi, për tjera të shofim. Përveç se si shqiptare, si koordinatore e MBV-s, cili do ishte mendimi yt për televizionin e parë dhe vetëm shqiptar në Suedi, Albse? Më vjen shumë mirë, kur e dëgjova për herë të parë që keni fillu punën, ishte një lajmë i mirë, besoj që me kalimin e kohës do të arrisni edhe ju aty ku dëshironi. Është një iniciativë mirë për ne shqiptarët këtu në Suedi, pse jo, po edhe për kultura tjera mundën të inspirohen nga ky hapi juaj. Unë jam shumë e fat dhe falendëruse ndaj shtetit suedez për gjitha mundësit, sikur mos ishin mundësit tila, ndoshta edhe nuk kisha mri aty ku jam. Normal që edhe me punën dhe me mundin mrin ato që ka dëshiron, por Suedia për ne asë njëherë s'ka qenë vend diskriminus apo me dalime prej suedezve, kështu që besoj që duhet jemi falenderus për këto gjë, falenderus edhe të prindrit ton që morën këtë vendim shumë të shtirë, besoj që nuk ka qenë as pak i lehtë, as për prindrit e mi dhe prindrit tjerë të marrin një vendim të ikin nga vendlindja, por e bërëm për të ardhmen e fëmijëve tyne, për neve pra, dhe besoj që ne me punën tonë dhe me suksesin tonë mundem t'ja kthejmë këtë mirë. A dina ka një organizatë të tillë në Kosovë dhe Shqipëri? Nuk besoj, kishte me qenë shumë mirë nëse kishte me fillu diçka e tillë. Domethënë nuk ka atje. Nuk, me sa e di unë nuk ka. Pra shikues të nderuar, me ne ishte Qendresa Qeriçi, koordinatore e NBV-s në Helsingborg. Këtu ndahemi bashkë, faleminderit dhe mirëpafshim në emisione të tjera.